Nuk është hera e parë që ata bashkojnë forcat, bëhet fjalë për Nora Istrefi dhe Energy Band të cilët lansuan për publikun e gjerë Luje Belin. Kjo këngë është punuar nga Unix Production, kurse për anën vizuale u përkujdes Smart Motion Films. Edhe Ermal Fejzullahu është më i kërkuari për bashkëpunime. Pas suksesit me Si Bora në duet me Dyton ka bashkuar forcat me artistin Eri Lisi, e ky projekt i përbashkët mban titullin Luje me tekst të vetë dyshes. Për videoklipin është përkujdesur Gadaf. Yll Limani ka rikthyer emocionet e dashurisë së humbur me projektin e tij më të fundit, A t'kujtohet dashnia, një këngë që prek thellë në ndjenja e që shoqërohet me një videoklip artistik. Kënga u punua nga Fatjon Miftari dhe vetë Ylli, ndërsa tekstin e kanë realizuar Ylli, Tonik dhe Dank. Xhuxhi bëri një kthesë të madhe për karrierën e tij, artisti u rikthye me një projekt interesant që mban titullin Hyjnesha e Prishtinës. Për muzikën dhe tekstin e kësaj prurje të re u përkujdes Arsim Bunjaku. Si t'jetoj pa sytë e tu Kur më thua a Orkestrimi u punua nga Duo Bass Records, kurse ana vizuale u realizua nga Time Pictures. Unë tek ti do t'vi Hyjnesha e Prishtinës Ishte kushti që një adasi Kush harroj dhe vete veç për Alban Skënderaj ka ndarë emocionet e tij pas koncertit në Milano, ku është prit me shumë dashuri nga publiku. Dikush që ti nuk e meriton Dikush që Në një postim në Instagram, artisti shqiptar shkruan se është i mpirë nga ndjesitë e forta që përjetoi. Unë që fjalën e kam pasion, këtë herë jam sinqerisht pa fjalë, shprehet ai me mirënjohje. Albani ka falënderuar të pranishmit, duke i quajtur njerëz të çiltër, të vërtetë dhe me zemra plot dashuri. Përndryshe, koncerti i Albanit në Itali ishte një tjetër sukses i madh në karrierën e Skënderaj, duke dëshmuar edhe një herë dashurinë që publiku shqiptar jashtë vendit e ka për të. E kjo foto padyshim që u bë goxha virale. Fero dhe Dafina po përgatisin këngë të re? E po ka mjaftuar ky postim edhe të gjithë të aludojnë se mes dy artistëve më të përfolur të momentit të vijë një surprizë. Përndryshe, Zeqiri ka njoftuar se deri në një afat të pacaktuar nuk do të jetë aktive me mbrëmje muzikore për shkak se është në pritje të fëmijës së parë, por njësoj nuk mund të themi me risi, sepse është thjesht e pandalshme. Kida dhe Noizy do ta bëjnë verën 2025 edhe më të nxehtë. Ata janë në përgatitje të një projekti të ri dhe këtë e ka bërë të ditur producenti Engli Verzal duke shoqëruar prurjen e re me mbishkrimin Mezi po presim. Përndryshe, ky do të jetë bashkëpunimi i parë mes këngëtarëve. Ju njoftuam edhe në episodin e kaluar të Në Zoom që Egli është në përgatitje të projekteve të reja e tani kemi risi tjera. Ish-banorja e Big Brother VIP Albania dhe finalistja e katërt ka treguar edhe dukjen sensuale që do ta ketë në videoklipin e këngës që do të plasohet shumë shpejt në treg. E Mike si Majku më, shpesh lajme për këngë të reja, por njësoj edhe për njohjet e tij. Pasi në Zoom e kapi mat me një vajzë që për publikun nuk ishte e njohur, ai gjatë javës që po e lëmë pas në një qendër tregtare në kryeqytet, është parë i shoqëruar me një vajzë tjetër. Se çka po ndodh me jetën private të reperit kosovar mbetet të shihet e kuptohet ditëve në vijim.